Pall, o Edi Rama, o pall. O pall. Drita, o idiot. Ke shku ku ke shku atje në Amerikë, tu qi Eliza Spiropalin. Qi e fort, mos e qim publik që. Do të kapi Trumpi, do të trapi Trumpi pastaj. Bashkë me Marka Rubion, edhe me Van Estin, me Van Estin, me atë, jo Van Estin, jo Emi Van Est, jo Travis Van Est, valla, me atë Vancin, Dr. Vance, J.D. Vancin, zëvendës presidentin. Që po ambasada amerikane të na ka bloku dritat, valla. Thuj ambasadës amerikane të në stacioni, kemi probleme në stacioni, OSHE-ja. OSHE-ja s'ka rregullu dritat, a Solida, qa thotë? Lera, A më qa thotë? Lera, A më me? Lera, thash. A mi, haj. Hajde nëse. Haj, peace out, peace out, me gjatë mirë, gjatë bukra. Kujdes, udhë mbar, udhë mbar. Kalofsh mirë në Amerikë. E, korri mirë Amerikan, merr sa më shumë pare për Shqipërinë. Peace out.